Të nderuar të rishikues të dashur vëllezër dhe motra më Krishtin, ja ku jemi së bashku në emisionin e përjavshëm Besimi Krishterë Ortodoks. Në këtë emision dua të flas bashkë me ju për një temë interes, përgatitja e nevojshme e besimtarit ortodoks për të marrë pjesë në liturgjinë hynore dhe në misterin më të madh që ka kisha në falënderimin hynor. Vetë Zoti Jezu Krisht e tha me gojën e tij të pagabueshme rëndësinë e madhe që ka misteri më i madh i kishës, falënderimi hynor. A i tha, kusha mishin e birë njërë dhe pijakun e di, ka jetë në vetën e vetë. Dhe unë jam të ka i dhe a i është në mua. Po ashtu, vetë Zotë Jezu Krisht, në fund të gjithë aktivitetit e ti, krevi darkën mistike me aposit, mori bukën, falenderoj dhe tha, merë një hani, ky është trupi im, po ashtu, mori dhe potirin me verë, bekoj dhe tha, merë një pini, ky është gjaku im i beslidhjes së re që derdhe për ju dhe për shumë. Bëjeni këtë në përkujtimin tim. Pra Zoti Jezu Krisht themeloi misterin më të madh që ka kisha apostolike, kisha jonë ortodokse, pra buka dhe vera me lutjet e Zotit tonë Jezu Krisht shndrohen në trup dhe në gjak të tij. Dhe kështu pra u kunguan në fillim apostujt, më vonë mbasi Zoti Krisht mbaroi gjithë veprën shpëtimtare me kryqëzimin në ngjalljen në gjitin e qiell, ata mbas ditës së Pentekostit mblidheshin në shtëpi që u kthyen në kishë dhe kryenin çdo ditë liturgjinë hynore dhe çdo ditë merrnin misteret e kulluara, trupin dhe gjakun e Krishtit. Dhe këtë mister ata e lanë tek episkopët dhe episkopët mbas episkopët në këtë trashëgimi apostolike, vazhdojnë edhe sot në kishën tonë ortodokse ta kemi si misterin më të madh dhe liturgjia hynore si lutja më e lartë dhe lutja zyrtare e kishës katholike, apostolike, ortodokse. Prandaj, asnjë shërbes tjetër nuk mund të krahasohet me liturgjinë hynore, asnjë mister tjetër e kishës, siç dim në mënyrë simbolike janë 7 mister, nuk mund të krahasohet me misterin e falënderimit hynor. Për këtë arsye është detyrimisht e nevojshme pjesëmarrja e të krishterëve ortodokt, klerik e laik në liturgjinë hynore. Sipas kanoneve të sinodit të 6 ekumenik, në qoftë të se një klerik ose një laik nuk merr pjesë 3 të diela në liturgjinë hynore dhe nuk kungohet me misteret e shenjta, pa arsye, ai aforizohet. Në qoftë se është klerik pra gjvishet, në qoftë se është laik, nxirret nga kungat. Pra shikoni se sa rëndësi të madhe i ka dhënë kisha apostolike, katholike, ortodokse, liturgjisë hynore edhe kungatës hynore. Madje ka kanone që sa herë që ne marrim pjesë në liturgjinë hynore, duhet kungohemi me misteret e shenjta, sepse gjithë liturgjia hynore ka si qëllim jo thjesht një shfaqje teatrale, por dhurata që ne i afrojmë Zotit që janë të Zotit buka dhe vera, dhe buka dhe vera janë dhurata që simbolizojnë gjithë jetën tonë, si shtot dhe psalmi, buka që forcon zemrë njëriut, po vera që gëzon zemrë njëriut, pra të gjitha ato vuajtjet, mundimet dhe gëzimet tona, ne i afrojmë Zotit në këto dy simbole, pra të bukës dhe verës, ato merë nga kleriket, qohen në altar dhe kleriket bë një lutje të veçantë që quhet epiklisis, duke thirrur hirën e shpirtit shenjë, drejtuar Perëndis atë në emër të Zotit Krisht, që buka dhe vera të shëndrojnë në trup dhe në gjak të Krishtit. Të njëjtën gjë që bëri Zoti Krisht, thonë dhe të njëjtat fjalë që tha Zoti Krisht, merrni hani, ky është trupi im, merrni pini, ky është gjaku im. Dhe prandaj krishterët ortodoks duhet marrin pjesë në këtë liturgji hynore, jo thjesht vetëm në shfaqjen teatrale, por siç thash, të marrin pjesë në mister dhe të marrin këtë mister me tre kritere: frikë, besë dhe dashuri. Kështu që të krishterët duhet jenë të përgjeshëm dhe vetëdijshëm se çfarë ndodh në liturgjinë hynore, çfarë kuptimi kanë të gjitha lëvizjet që bën kleri, po ashtu dhe lutjet, për të qenë aktiv, sepse duhet dim se liturgjia hynore nuk është thjesht një detyrë vetëm e klerit, nuk është vetëm punë e klerit. Fjala liturgji do thotë punë e popullit,
Pra, vetë populli është duke bashkëpunuar në sinergji me Perëndin, sepse edhe kleri është popull, është pjesë e popullit, përfaqëson popullin, pra klerik dhe laik bashkëpunojnë me Perëndin në këtë mister të madh. Dhe në liturgjinë hyjnore bëhet bashkimi i qiellit edhe i tokës, i kishës triumfante që është në qiell me kishën militante që është në tokë. Prandaj, kur besimtari futet në kishë, dhe sidomos kur hyn në liturgjinë hyjnore që fillon me lutjen e bekuash mbretëria e Atit, Birit dhe Shpirtit Shenjtë, ka hyrë në mbretërinë e Perëndis, në atë gjendjen pa kohë të Zotit dhe pra ne jemi aktualisht jo më në botë, po jemi në mbretërinë e Perëndis. Pavarësisht se Zoti tha që mos e kërkoni mbretërinë e Perëndis këtu ose aty, a është në zemrat tuaja, mbretëria e Perëndis, që është e padukshme, bëhet e dukshme sa herë që ne fillojmë dhe jemi pjesë e liturgjisë hyjnore. Dhe kulmi i mbretërisë Perëndis është bashkimi me Zotin në mister, pra duke marrë trupin dhe gjakun e tij. Prandaj, i gjithë populli duhet të jetë aktiv i vetëdijshëm bashkë pjesëmarrës, pra arridhimisht përveç priftërimve, dhjakëve, psaltëve, agnagnosëve, të gjithë atyre fëmijë që marrin pjesë në ajo dhimbje për ato për të kryer liturgjinë hyjnore, për të mbajtur eksapterin ose qirinë e diçka tjetër, por të gjithë besimtarë pra duan të luajnë rolin e tyre në liturgjinë hyjnore. Kështu që ky rol fillon që kur futesh në kishë, pra besimtari duhet të kuptojë se tashmë nuk po hyn thjesht në një takim, në një mbledhje njerëzish, por është përballë Perëndis. Dhe ashtu si rinë ëngjë dhe shenjtorët me frikë të shenjtë për balë Zotit, kështu duhet rrim dhe ne besimtarët për balë Zotit, i cili është për para nesh, pra është në altar, sepse altari është froni i Perëndis. Dhe prandaj edhe ajo pjesa quhet ajo dhim ose shenjtrorja e shenjtrores, dhe pjesa tjetër quhet pjesa kuri populli. Dhe kështu futemi me frikë të shenjtë, puthim ikonat, pra bëjmë përshëndetjen tonë të ikona e Krishtit të Shënëmërisë ose shenjtorit që ka kisha, ndezim një qëri me përkushtim, zëm një vënd në brënda ambjenteve të kishës dhe fillojmë dhe jemi bashkë pjesëmarrës. Pra, ato që i dëgjojmë që thuan, i përsërisim. Kisha, për mos pasur një kakofoni, një zhurmë të zërave të ndryshëm, sepse jo të gjithë kanë aftësi për të kënduar, sepse liturgjia hyjnore gjithmonë bëhet me këngë dhe kjo ka kuptimin e saj, sepse është një bashkim festiv me Zotin, prandaj edhe gjithmonë liturgjia hyjnore është e gëzueshme dhe pra me këngë, është me rroba të ndritshme, pra gjithçka është e ndriçuar, dhe nuk mund të këndojnë të gjithë, prandaj edhe kisha ka vendosur psaltët, por populli i ndjek psaltët, pra duke dëgjuar dhe duke përsëritur me veten e tij ose me zë të urur atë që thon psaltët. O mëshiro Zot, të falim o Zot, ose kur kemi tri shenjtorin, shenjt Perëndis, shenjt i fuqishëm, shenjt i pavdekshëm, mëshirona, ose kur kemi himnin shenjt Zoti Savoll, që dhe u janë plot me lavdin tënde, ose kur themi simbolin e besimit, e gjitha kisha e thot me një zë, për treguar se besimi është personal, por është dhe i përbashkët, ose kur themi lutjen aty ynë që në qiell, po ashtu gjitha kisha është në një zë. Pra të gjithë bëhemi pjesë e liturgjisë hyjnore dhe secili prej nesh bën punën tonë. Por besimtari duhet të shkojë tek Zoti jo thjesht me duar bosh, prandaj është traditë e krishterë dhe ne duhet ta ripërtërim të traditë krishterë, që fatkesisht humbi gjatë periudhës ateizmit, por nuk mund t'i justifikojmë sepse u bë 30 vjet që kaloi ateizmi, tashmë ne duhet jemi si ka qenë krishterët përpara nesh, pra së gjyshit tan, dhe duhet t'i ripërsërisim ose t'i ripërtërim traditat, që do të thotë që duhet të çojmë në kishë dhurata, bukën dhe verën. Është një traditë që janë të krishterët ata që çojmë bukën dhe verën në shtëpinë e Perëndis. Dhe ato merren nga priftërinjt dhe çohen në proskomilli dhe aty bëhet përgatitja, nxirret nga mesha, nxirret qingji, po ashtu dhe pjesë të tjera
të përnder të shëmëris, të kryëngjeve, të angjeve, të shenjtorve, shenjtorit të ditës, shenjtorit që ka meshën, po ashtu edhe meridhet, nxirret, dhe kujtohet çdo besimtar i gjallë ose i fjetur. Është karakteristik e veçantë ku meshtari përmend përpara Perëndis të gjithë ata që sjellin në dhurata në kish, dhe që shërbejnë në kish. Si thuhet, kujtohet Zot dhurusin e këtyre dhuratave të bukës dhe verës, po ashtu të gjithë ata që merren me mbarvajtjen e kishës, e pastrojnë kishën dhe bëjnë punë të mira në kishë, si thuhet, lutemi për ata që sjellin pemë dhe bëjnë punë të mira në këtë kishë të shenjtë, gjithë nderuar dhe që mundohen e tjera tjera, luten për ndërtuesit e lumtur të kësaj kishe të shenjtë. Pra shikoni se sa i vlerëson kisha të gjithë dhuruesit, dhe kur i kujton kisha i kujton Perëndia në mbretërinë e tij, dhe ato kujtimet e Perëndis kthehen si tek shpirtrat të fjetërën, që ose ata janë larguar nga kjo botë, por edhe tek të gjallët. Për shumë shekuj, familjet e krishterë ortodokse e ruanin traditën e krishterë që të fillon të pregatitja për liturgjinë njënore që të shtunën në mbrëmje. Prandaj, edhe e shtuna, si pas kanoneve kishtare, është një para pregatitje, ose është dita ku kryet liturgjia hyjnore bashkë me të dielën. Dhe që të shtunën në mbrëmje të krishterët, bëheshin gati, pra ata lashin, pastroheshin, dhe pregatisin rrobat më të mira që duhet t'i vishnin për ditën e liturgjisë, për ditën e diel, por mbi të gjitha, ata dhe përgatishin me lutje dhe me kreshëm. Shumë e rëndësishme kjo. Pra, ne ashtu të jemi thirrur për shumë në një event që është i rëndësishëm, në një dasëm, në i ditëlindje, ose në një takim serios me njerëz me pozitë. Pa tjetër që neve fillojmë përgatitje, ditë për para, ose një ditë për para, pra edhe nga si them, fiziku ynë, nga rrobat që veshim, nga paraqitja jonë, mendojnë çfarë do themi, si do paraqitemi, patjetër që këtë e bëjmë sepse duhet t'i respektojmë ata që na kanë ftuar, por dhe t'jemi dinjitos për veten tonë. Sa më tepër ne duhet përgatitemi ku shkojmë përpara Perëndis. Prandaj nuk është e tolerueshme që i krishteri shkon në liturgjinë njënore, sikur po shkon në gjë të zakonshme, dhe nuk i jep rëndësi as sa i jep rëndësi atyre gjërave dhe takimeve, mbledhjeve ose eventeve njerëzore. Kjo shikohet edhe në veshje. Është për të theksuar që ka të krishterë të cilët nuk vinë të kishtë të veshur në mënyrë që i përshtatet liturgjisë synore. Nuk themi këtu të vish me rroba të shtrenjta, firmato e tjera, të tërheqësh vëmendjen. Jo. Me rroba të thjeshta, po dinjitoze, serioze, që i përshtaten ambientit, dhe duhet kesh ato rrobat më të mira që ti i mban, kur shkon në një vizitë, kur shkon në një dasëm, kur shkon në një event, pra ato rrobat më të mira që ti i ke për të përfaqësuar personalitetin tënd, duhet ti kesh dhe ti veshësh kur shkon në liturgjinë njënore, se kjo është respekt për liturgjinë njënore, për atë që të kaftuar dhe të kaftuar Zoti në këtë banket, që është vetë liturgjia njënore edhe ku afrohet trupi dhe gjaku i Krishtit. Është e patolerueshme që të vish në kish me veshje të pahishme, me veshje të çfarëdoshme, fyese për vendin e shenjtë, provokuese, prandaj të dashur më Krishtin, nuk mos bëhemi si njerëz pa kuptim, si njerëz që vinë nga rruga dhe hynë kish, ka dhe të tillë, dhe kisha i toleron, por ama neve që jemi të krishterë me traditë dhe të krishterë për një kohë të gjatë, patjetër që duhet të tregojmë si them vlerësimin tonë që kemi për liturgjinë njënore dhe aq më tepër të vim me frikë Perëndie në kishë. Dhe kjo tregohet jo vetëm tek qëndrimi, por edhe te ajo që kemi veshur, por dhe te mënyra e komunikimit. Nuk lejohet që brenda liturgjisë njënore të fillosh të takosh njerëzit, të bësh biseda, të tregjesh vëmendjen, jo. Sa hyn në liturgjinë hyjnore, kjo hyn në mbretërinë e Perëndis. Dhe ashtu si dhe ëngjëjt shenjtorët shikojnë me vëmendje, drejt Zotit, çfarë thot Zoti, kështu edhe ne shikojmë me vëmendje drejt altarit, edhe çfarë thon klerikët që janë zëdhënësit e Zotit. Prandaj duhet një vëmendje, mund të bësh një përshëndetje me kokë dhe asgjë. Pas liturgjisë hyjnore mund të takoheni, mund të flisim, mund të bisedoni. Prandaj, e theksoj dhe njerë, nuk lejohet të shkosh liturgjinë njënore me shapka, siç
vinë gjatë kohës së verës, ose me të shkurtra, me minifunde, ose me pallona shkurtra, flasim për vajzat dhe për djemt, me dekoltera dhe diçka tjetër, dhe aq më tepër me bluza, me stampa, me figura, e tjera, e tjera. Jo, nuk është dinjitoze, nuk është korekte. Prandaj të dashur më Krishtin, mos e fyeni Perëndin që i ka ftuar në darkë mistike me prezencën tuaj, por si dhuni me dinjitet që dhe Perëndia t'ju bekoj. Dhe aq më tepër, përgatitja nuk është vetëm, si thamë, pastrimi, rrobat, lutja dhe kreshma, është dhe leximi. Është e mirë që të krishterët përgatiten të shtunën në mbrëmje edhe për pjesën e ungjillit që do të lexohet në atë liturgjinor, në atë të diel dhe do të interpretohet. Më përpara njerëzit nuk dinin shkrim me këndim dhe këtë si të mundësi e kishte vetëm prifti, prandaj ata e dëgjonin ungjillin vetëm kur shkonin kishë, por sot të gjithë kemi mundësi të kemi një ungjill në shtëpi, fatmirësisht të gjithë dimë shkrim me këndim dhe është mirë që të lexohet pjesa e ungjillit që do të lexohet nesër në kishë dhe do të komentohet, që të jemi më të përgatitur, si themi, të jemi më brenda brendis të mesazhit ungjillor që do marrim atë të diel. Dhe ajo që është për të theksuar është lutja e veçantë. Kisha në ortodokse ka një shërbes të veçantë para kungimit dhe mbas kungimit. Këtë duhet ta thonë të gjithë, si klerik edhe laik, sepse është një lutje që na para përgatit neve, me të gjithë atë brendin e saj, por dhe me kërkesa që i bëjmë që të përgatitemi shpirtërisht dhe fizikisht për të shkuar tek Zoti. Prandaj të dashur më Krishtin, duhet të jepni rëndësi kësaj shërbese ose kësaj lutje që mund ta gjeni shumë mirë në kishat tona ortodokse, mund ta bleni, është një broshur, nuk kushton shumë. Dhe është mirë ta thoni vetëm, ose kur gjithë familja do të shkojë të kungohet, ta thoni familjarisht, dhe kjo është përgatitja më e mirë. Një pjesë thuhet gjatë pasdarkës, në mbrëmje, dhe një pjesë thuhet para meshës, ose mëngjezores, ose mbas mëngjezores të nesërmen. Por, për arsye të ndryshme, nga që nuk kemi mundësi ta themi para meshës, atëre mund të themi gjithë të lutje, mund të themi gjatë pas darkës. Dhe kjo është e nevojshme dhe është e domosdoshme. Vetëm në ato raste kur s'ke mundësi, s'mund ta thuash, por sa që kemi mundësi, ne duhet ta themi. Dhe shikoni se çfarë thon shenjtorët për përgatitjen që duhet kemi për liturgjinë nynore dhe kungatën nynore. Dhe këto janë fjalë të Shën Pais Agjoritit. Një pyetje që bën shenjtorët, Jeron, si të paraprgatitemi për kungimin e shenjtë? Shikoni çfarë thotë. Gjithmonë dikush duhet që të jetë gati. Por kur bëhet fjalë për të kunguar, mirë është bëj diçka më tepër nga gjëra shpirtërore që bën zakonisht, që përgatitet më mirë. Shumë do ndihmoj nëse lexoni, dëgjojeni shërbesën e kungatës synore, në qeli, pra flasim për murgjit në shtëpinë tuaj. Kështu do ta kuptosh më mirë dhe do të ndihesh më shumë mëkatshmërinë tënde. Një pyetje tjetër që i bën shenjtorët, çfarë të bën Jeront gjatë kohës së liturgjisë synore kur nuk mundem që të përgatitem për të kunguar? Çfarë të bëjmë? Mirë, në atë moment do të përgatitesh, i thot shenjtori me pyetje. Do të thënë, nuk është momenti të shkosh i papërgatitur dhe të përgatitesh gjatë meshës synore. Po përsëri thot, Krishti nuk është i padrejtë. Nëse me vërtet diçka të pengoj dhe nuk mundet të përgatitesh, ai e di. Nuk them të mos bësh asgjë, por ku nuk bë por kur nuk bën diçka, të mos jesh ti pengesa e vetes tënde. Donjëherë, dikush nuk arrin as të lexojë shërbesën e kungatës synore dhe shkon e kungohet si laik, thot. Ktu flet për murgjit. Atë të paktën të ketë mendim të përulur. Perëndia im, thot. Gjendem një situatë kozmike, si njerëz të botës, falmë. Perëndia, thot, shikon zemrën dhe e mëshiron që është afruar i papërgatitur. Shumë herë dikush mendon se është gati për të kunguar, por në vërtet nuk është, dhe kur mendon se është gati, atëre ai nuk është. Pra, ose kur ai mendon se nuk është gati, atëre vërtet është gati, sepse vazhdon thotë shenjtori, përgatitja më e mirë është përulësia. Pra kur kemi një mendim përulur për veten, duke thënë
unë jam i padenjë për të marë kungatën një norë. Shikoni se si lufton djalli të dashur më Krishtin. Djalli na lufton edhe majtas dhe djaltas. Kur na lufton majtas? Ai na lufton majtas kur neve neglizhojmë përgatitjen, ha? Si shtam. Edhe skepse lexon shërbesën e përkungimësh, je i lodhur, do ta lexosh nesër ose këtë lexojmë priftërin, të murgjit, ti je laik, mund ta lexosh, ha? Dhe ai të lë të mos përgatitesh. Por të lufton dhe djaltas. Kur ti për shembull përgatitesh, kërshmon, lutesh, lexon shërbesën, thotë, a, këtë rradh ti je gati, je i denjë për të marrë kungimin. Ky është një mendim egoist dhe krenar. Prandaj të dy ekstremet, si majtas dhe djathas, ë, që na shtyn djallit, të dy janë të gabuara. Vazhdon shenjtori thotë, për kungatën e shenjtë di kushtot, nuk përgatitet duke ndëruar thesh rrobat dhe duke larë dhëmbët. Më kryesore është provosh veten tënde të shikosh e ndjen kungimin e shenjtë si një nevojë? A je në rregull? Mos ekziston ndonjë gjë që të pengon nga kungata e shenjtë dhe nuk je i rrëfyer? Që të ndjejmë kungimin e shenjtë duhet të të ekzistojnë disa kushte, thotë. Kushti më i mirë është përpjekja e porulur për të eliminuar pasionet tona, që në zemrën tonë të qëndroj Krishti. Përndryshe, Krishti vjen me kungimin e shenjtë brenda nesh, po largohet me njerë dhe ti nuk ndjen asgjë. Kur Krishti qëndron në zemrën tonë, tek njeriu ndodh një transformim, thotë. Ka njerëz që ndjejnë brenda tyre Krishtin nga një kungim minor, thotë, në deri në kungimin tjetër, pa ndërprerje. Një pyetje tjetër që bën shenjtori është kjo. Jeron shumë herë kur prifti thotë me frikë perëndie, bezë dhe dashuri afroni, ndjej që nuk jam gati për të kunguar. Në spital, thotë, në një kohë caktuar kalojnë mjekët që të vizitojnë dhe infermierët thrasin spitalizim. Atëherë të gjithë vizitorët dalin nga dhoma dhe cmur shkojnë në përkrevatet e tyre dhe presin mjekun që ta informojnë për gjendjen e tyre. Në të njëjtën që t'i japi thot terapi për kac. Kështu dhe ti kur prifti thot me frikë perëndie, të mendosh të bësh spitalizimin dhe t'i afrosh kungimi të shenjtë i ndërgjeshëm për mëkatshmërinë tënde, duke kërkuar me përsim mëshirën e Perëndisë. Pra shikoni se sa fjalë të mençura, të urta na thot Shëmpais Agjëriti për përgatitjen tonë gjatë liturgjisë hynore dhe sidomos në marrën e kungatës hynore. Por ajo që dua theksoj dhe shenjtori e preku është misteri i pendimit rrëfimit. Fatkesish ka të krishterë ortodoks që shkojnë dhe kungohen duke pasur mëkate të rënda, mëkate të vdekshme. Për çfarë bëhet fjalë? Bëhet fjalë për mëkate për shembull që është bashkëtesa pakuror. Pra, ka çifte të krishterë që unë nuk mund t'i quaj të krishterë të vërtet, sepse i krishteri i vërtet është ai që bën atë që thot Zoti dhe martesa duhet bëhet sipas Zotit, por krijon një lloj martese, një lidhje që është një bashkëtesë, nuk është martesë, pakuror dhe vin dhe kungon. Ai i krishterë i cili ka një lidhje jashtëmartesore kur vëron dhe ka bërë një mëkat të vdekshëm. Pavarësisht se thot unë jam martuar me këtë në bashki, kam fëmijë etj etj. Jo. Pavarësisht se je martuar në bashki dhe je shënuar në bashki, pavarësisht se bën një jetë, si them, besnike ndaj njëri tjetrit, ke dhe fëmijë, tek Zoti nuk je i martuar. Bashkjeton. Kur vëron më mirë. Prandaj bashkëtesa duhet shenjtërohet në misterin e martesës. Ashtu si Zoti krijoj çiftin e parë Adamit dhe Evës, i bekoj dhe i shenjtëroj dhe thashtoni shumoni. Po se në dëgjuam këtë urdhër nga Zoti nëpërmjet priftit në misterin e martesës, nuk mund të lejohet bashkëtesa. Atëherë si shkon ti kungohesh me trupin dhe me gjakun e Krishtit, kur ke këtë mëkat, patjetër që duhet mos kungohesh. Duhet jo vetëm të ndalosh bashkëtesën dhe ta shenjtërosh lidhjen me misterin e martesës, por duhet pendohesh dhe të rrëfesh dhe vetëm kur ati rrëfys të thot të shkosh tani të kungohesh, atër do të shkosh kungohesh. Një tjetër mëkat që nuk duhet afrohemi në asnjë mënyrë është aborti. Fatkesisht ka dhe çiftet krishterë që bëjnë abort. Them çifte se nuk është vetëm gruaja që është përgjegjëse për abortin, është dhe burri. Donjëherë burri është më rënd sepse detyron gruan të bëjë abort. Po si afrohesh të kungohesh kur ti je përgjegjëse për një krim, për një vrasje të fëmisë tënd. Pra, aborti është më rënd se vrasja.
dhe asnjëherë askush nuk do të afrohet të kungohet pa rrëfyer këtë mëkat të vdekshëm. Por ka dhe të tjera mëkate të vdekshme. Është kur shkojnë dhe kungohen, për shembull kur kanë bërë vjedhje. Nëse ti vjedh, si shkon dhe kungohesh? Nëse ti ka disa të krishterë që shkojnë, për shembull i kërkojnë ndihmë përveç në kishë dhe të klerikët kërkojnë ndihmë dhe tek ata që nuk janë të fesë tonë krishterë. Dhe shkojnë tek ata, dëgjojnë fjalët e tyre, bëjnë lutjet e tyre, marrin gjërat e tyre, nuskat e tyre ose diçka tjetër dhe vinë dhe kungohen dhe në kishë. Kjo quhet kurvëri shpirtërore. Pra ashtu si një grua shkon kurvëron me të dashurën e vet dhe pasaj kthehet në mbrëmje tek burri i vet, kjo gjë është e neveritshme. Kështu edhe shpirti ynë është i neveritshëm në të tilla raste kur ne shkojmë tek të tillë njerëz, të cilët nuk janë besimit ton, pra ata bashkëpunojnë me djallin dhe neve shkojmë ke kurvëruar shpirtërisht dhe pasaj dhe shkojmë dhe të kungohemi. Ky është akoma një mëkat tjetër i vdekshëm. Si magjistari dhe vrasësi janë njësoj. Edhe ai që bën magji, edhe ai që shkon tek magjistari është njësoj. Prandaj duhet të rrëfemi këtë mëkat, të marrim uratën e faljes, pasaj të kungohemi mbasi na ka thënë ati rrëfyes. Kemi dhe disa raste të tjera që ne nuk mund të shkojmë të kungohemi. E para, nuk duhet të kungohemi pa kreshmuar. Katë krishterë që nuk kreshmojnë, të mërkurë dhe të prente. Dhe shkojnë kungohen. Jo, a i krishterë që nuk kreshmojnë të mërkurë dhe të prente, nuk duhet kungohet. Po ashtu, do të dim, nuk duhet kungohesh në qovë se nuk kreshmojnë të shtunë në darkë. Dhe të jesh esëll, pra, të kesh një agjerim të plot nga ora 12 të darkës, ose fillimi i ditës, dhe në momentin e kungimin. Tolerohen vetëm fëmit e gjirit që mund marrin një ushim, marrin qumësht një orë për para. Të gjitha ata që ka kaluar mbi moshën 3 vjeç, mund të durojnë të kungojnë edhe fëmit të jenë pa vënë asgjë në gojë, pasaj që të kungohen. Si shkon kungohesh pa kreshmuar, pa agjëruar? Si shkon? Është një mëkat shumë i rëndë. Ose gjatë periudhës së kreshme. Nëse ti nuk i mban kreshmët, pse shkon kungohesh? Kur tu nuk mban një gjë kaq të vogël, që po t'ja u thoshte për shkakun mjeku, po t'ja u thoshte dietologu, patjetër do ta mbani. Por kur e thot Zoti, kur e thot kisha nuk e mbani, kjo është një fyri, kjo është një rebelim. Si shkon kungohesh kur nuk mban kreshëm? Nuk duhet afrohesh kungatës. Janë kanone apostolike. Kanoni 69 i apostullëve thot, ai krishter, klerik ose laik, që nuk mban kreshën mërkurë dhe të premte dhe kreshmat e mëdha, ai si po që klerik ai që kishërohet, dhe po që laik aforizohet, pra nxirret jashtë kungate. E kuptoni se sa rregulla të forta ka vendosur, janë rregulla apostolike të apostujve, që po ashtu kisha i ka pranuar dhe në sinodet tjera i ka përforcuar këto rregulla. Prandaj duhet pasur kujdes, duhet kreshmim që të shkosh të kungohesh. Diçka tjetër, nuk mund shkosh kungohesh për shembull kur ke një abuzim me veten, masturbimi. Nëse dikush masturbon, nuk duhet shkoj të kungohet. Po duhet patjetër ta rrëfej këtë mëkat tek ati rrëfyes, merr kanonin, merr uratën e faljes, pastaj shkon kungohet. Flasim si për meshkujt edhe për femrat. Ose nuk mund shkoj të kungohet kur ka një ereksion gjatë natës, që është i papastër. Nuk mund shkoj kungohet një mashkull që ka një ereksion gjatë natës, edhe në qoftë se ai është i pavetdijshëm. Dhe ky është një rregull kishtar. Nuk mund shkoj kungohet një grua që është me periodë. Pra duhet mbushi 7 ditëshin, pasaj mund shkoj të kungohet. Pra janë rregulla që i ka vendosur kisha. Tjetër, nuk mund shkoj kungohet një çift i cili është një çift i martuar me martesën kishtare, i bekuar nga Zoti, por ai duhet të respektojë ditët kreshmore. Pra të mërkurë dhe të premte çifti nuk bashkohet, pra kreshmojmë jo vetëm nga ushqimi, kreshmojmë dhe nga bashkimi trupor, nga kënaqësia trupore, se janë ditë pendese, por nëse çifti do të kungohet të dielën të shtunën në darkë, ai nuk duhet të bashkohet. Sepse përgatitemi për një bashkim me Zotin. Po ashtu, edhe mbas kungatës, duhet ta ruaj pastërtinë trupore, pra mbasi të kaloj dita e diel. Edhe ky është një rregull kishtar. Sipas rregullit kishtar të Shën Timotheut
të Aleksandrisë, të shtunën dhe të dielën çifti nuk bashkohet sepse, thot ai, janë ditë të kushtuara sakrificës, janë ditë që kryhet liturgjia hyjnore. Pra, janë disa rregulla që ne duhet t'i mbajmë, ne duhet t'i dim. Që fatkesish, të krishterët i neglizhojnë dhe nuk i din dhe shkojnë ku ngohen dhe ku ngata ju kthehet në ndëshkim. Mos u çuditni për këtë. E ka thënë apostull Pavli. Dhe disa thot që ku ngohen pa densisht, thot, atëre, ku ngata ju kthehet në të kundërt, prandaj ka midis jush të smurë, madje ka nga ju që edhe kanë vdekur. Sepse ne shkojmë ku ngohen pa densisht, siç ku ngua dhe Juda. Bani mend që në darkën mistik ishte dhe Juda. Dhe Juda mori dhe trupi dhe gjakun e Krishtit pa u penduar, pa u rrëfyer. Edhe pse Krishti i tha, njëri nga ju do më tradhtoj, pra dhe Juda i tha mos jam unë, Krishti i tha ti po thua, pra çdo gjë e bëri që Juda ta thoshte mëkatin e tij. Po o Zot, unë kam tradhtuar për 30 monedha argjendi, për 20 dollar, pra i themi. Por Juda nuk e tha dhe u kungua në këtë mënyrë. Po ça thuhet e shkrimi i shenjtë? Dhe tek Juda hyri djalli dhe pastaj doli jashtë. Trathoj Krishtin dhe vari vetën. Kështu ndodh me të gjitha ata të krishterë të cilët janë të papërgatitur, e para të parrëfyer, të pakreshmuar, kanë mëkate të rënda dhe nuk janë të përgatitur me lutje. Këta kur kungohen në këtë mënyrë, atëre ata dënohen. Kështu që pra të dashur më Krishtin, duhet jemi të përgatitur për të bashkuar me Krishtin. Nuk ka bashkim më të madh dhe unik, dhe nuk mund shkojmë më lartë se kjo, sa që ne marim kungatën hyjnore. Nuk mund shkojmë më lartë se kaq njeriu në bashkim me Zotin, pra të bëhet një mish dhe një gjak me Krishtin. Këtë nuk e marim asë ëngjit, po e marim ne. Po pa tjetër që gjë kaq e madhe që ne ka dhënë Perëndia në mëshirin e vetë, pa tjetër që ne duhet, jo vetëm ta vlerësojmë, por duhet të bëjmë i gati dhe me tre kritere, frikë, me frikë, për para këti misteri kaq të madh, që dhe ëngjit e rrethojnë dhe dridhen, për para gjithë pushtetshmërisë së Zotit, me besim që aty nuk është bukër e verë, po është trupi dhe gjaku i Krishtit, dashuri për Zotin, dashuri për të afërmin, dashuri dhe për armiqt. Vetëm kështu pra ne mund të marim kungatën hyjnore dhe kungata hyjnore tjetë për ndjesën e mëkateve dhe për jetën e përjetshme. Amin. Dhe letë flasim pak edhe sa e mund të marim kungatën hyjnore. Ka mendime të ndryshme, por që nuk janë mendime kishtare. Për shembull, dikush thot njëherë në vit, dikush thot vetëm 4 herë në vit, dikush thot sa herë që kryen liturgji hyjnore. Shënja Angujarti thot nuk po them asnjëherë, as 4, as çdo herë, them sa herë që ti je bërë gati për të kunguar dhe me kungatën hyjnore duhet të kungohesh. Prandaj, varet nga neve sa herë duhet të kungohemi. Kisha nafton gjithmonë sa herë që kryet liturgji hyjnore, me anë të pritjes së diakut, me frikë, besë dhe dashuri afroni. Kujt i thot afroni? Pra neve besimtarve na thot afroni, ne që jemi duke marrë pjesë në liturgjinë hyjnore. Prandaj, kanoni kishtare thonë, në qovë se merë pjesë në liturgjinë hyjnore dhe nuk kungohesh, klerik ose laik, që kishërojës ose aforizorë një qofë se nuk kënë do një shkak që të ndalonë. Shkoni se sa rëndësi e kisha pjesmarës onë në liturgjinë nore, jo thjeshtë si spektator, si ku përshikojmë të atër, por që ne të arinë të përmbushim pra liturgjinë nore, të bashkojmë me Krishtin. Por si shtash, nuk mund të amash të bashkim, kungim, pa kriteret dhe pa përgatitin. Pra ndaj duhet të jemi në atë gjëndje që të kungojmi sa më shpesh, sa më shpesh dhe sa më mirë. Dhe vetëm atëre Zoti do jetë e një dhe ne do jemi tek Zoti. Shikoni çfarë thotë Shën Simeon metafrazi në një lutje që ne themi të shërbesa e kungatës. Ti që me dashje më dhe për ushim trupit tënd, i cili është zjarr dhe djeg ata që marrin padensish, mos më djegësh dhe mua, o krijuesim, por më tepër hyr në përbetje të pjesëve të mia, në gjitha nyjet, në veshka, në zëmër, digje gjëmbat e fajeve të mia. Dhe diçka tjetër mund themi për kungatën hyjnore, mbasi marrim kungatën hyjnore, duhet të tërhiqemi me shumë vëmendje në një vend aty ku ishim para se të shkonim,
ose në një vend tjetër të kishës, dhe është e mira që ta kemi me vetën atë shërbesën e kungatës synore që është para dhe mbas kungatës dhe aty ta themi këtë shërbes ose të bëjmë lutje me vetën tonë. Mos ta kërkojmë më Zotin larg në qiell ose në kuben e kishës. Është brenda nesh. Ka hyrë brenda nesh. Pra Zoti është tek ty tani. Pra bisedo me Zotin. Adhuroje, falenderoje, kërkoj falje, bëj kërkesat e tua sepse në këtë moment Zoti është brenda teje. Prandaj është e patolerueshme përveç fëmijëve që skuptojnë që neve ku ngojë pastaj bisedojmë sikur s'ka ndodhur asgjë. Dhe me kungat në gojë edhe flasim. Nuk duhet, sepse nuk duhet flasësh edhe për një arsye teknike, që ti duke folur, e nxjerr kungatën jashtë. Prandaj duhet kemi kujdes që kur kungohemi, kur na vendos lugën prifti, duhet ta lëpim të gjithë atë që është lugë. Mos kemi merak se u kungua dikush përpara nesh, sepse kungata është një autoklav, është një zjarr i nor që djeg çdo mikrob dhe nuk ka mikrob që prap kungata, kemi folur për këtë si çështje dhe duhet bëjmë kujdes që asgjë mos na rrjedhë. Sidomos edhe kur kungojmë fëmijët e vegjël, duhet kenë kujdes prindrit, që ta mbajnë kokën e fëmijës dhe t'i afshin buzët me pecet. Duhet mu nuk puthim as ikonat, jo më puthim njëri tjetrin. Ose është një zakon i keq që ne duhet ta heqim, edhe bështym në asnjë mënyrë. Duhet ta rojmë dhe nuk duhet ta nxjerrim kungatën. Pra, edhe nëse na vjen një provokim, të themi Zot na ndihmoj që mos ta nxjerrim kungatën. Është një mëkat i rënd nëse ti e vjell kungatën. Dhe dënohesh 40 ditë pa u kunguar, ose sipas asaj që thotë leje që ti e ati rrëfys. Pra duhet ta mbajmë kungatën. Prandaj nëse në një ditë për shembull nuk ndihemi mirë, kemi një trazim në stomak dhe mos u kungoni sepse mund provokohet të vjell. Dhe kjo është e gabuar pra. Pra edhe kungatën duhet ta rojmë mbasi kungohemi, dhe duhet mendojmë se Krishti është brenda nesh. Dhe duhet ta mbajmë sa më gjatë Krishtin. Një i demonizuar thoshte, fliste demoni nga ai, që ju të krishterët kur kungoheni, jeni si ata luanët që nxjerrin zjarr nga goja. Dhe nëse ju atë që hanin kish, pra trupin dhe gjakun e mbani thotë brenda jush të pastër, asnjëri nga nesh nuk ju afrohet dot. A kuptoni çfarë do me ne kur ne kungohemi me trupin dhe me gjakun e bëhemi krishter, bëhemi si Zoti. Dhe ku ka demon ti të afrohet? Ku ka sëmundje që të ngjëndrojë në trupin ton? Ku ka problem që nuk mund të zgjidhet? Por nëse neve edhe mbas kungatës jemi të mërzitur, edhe mbas kungatës jemi të lodhur, edhe mbas kungatës jemi të agjetuar, edhe mbas kungatës fillojmë edhe mbajmë natë, gjykime, përgojime, sharje e tjera e tjera, ne nuk kemi kunguar si Judas. Ne kemi kunguar si Juda. Nuk ka hyrë Zoti te ne, ka hyrë djalli, sepse kemi qenë të parrëfyer, të papërgatitur. Prandaj kështu të dashur me Krishtin, me frikë, besë dhe dashuri, le të marrim pjesë në liturgjinë ynore dhe sidomos në momentin e kungatës ynore. Që Zoti tha, kush ha mishin e birë njeriu dhe pi gjakun e ti, a i ka jetë në vetë vete, unë jam tek ai dhe ai është tek mua. Mendoj që këtu pra të mbyllim edhe takimin për sot, për të takuar në takimin e ardhshëm. Deri atëherë, mirupafshim.